është një mashkull i kërkuar, e kjo tashmë dihet, por sa herë ndodhet midis dy zjarrësh, le të themi humbet pak. E sot kush do t'ia prish gjakun Gjildës? Ndiqeni. Rob të botër. Si. Shë një përushja vogël, Rob. Vale përush. A më men përshit. Përshi. Përshi libitet të tishët. Era e vërsas se së makit. Herë, po si kur s'ma vend mora, po s'mga një snaj për i bu, o e si kanë. Tasi me fasule! Era port makinë që da cilë për makinën! Herë, për të botët. Si ka lutë, bëj, zvirë? O, Franci! A, si e më lepur! Njoha, për zotë! Njoha, rëmë, da hëpun edhe dalojmë nga pistoleta, rëmë! Si e zi gandë, dhe mirë, rëmë, si ka lënë? Mirësitë, më falë, përdojtë, se kam pas sa halët, betohem s'kam pas kohë s'të marë frymë. S'ke pas kohë me marë frymë, rëpë ta? Sa thuti, rëpë, se na ke bo një 100.000 euro damë zikon, dhe s'ke pas pa, rëpë. Sa bënë, rëpë? E dita një që e mendoj, po? Më kështë marë mali shumë për sharmin tënë. Me vërtet, rëpë? Të betohem. Po më se fërko shumë pistoletën, rëpë, se del plumë, jo zikon. Kam problem, bro, ti po deshja fërkoj, po vrasim dhe i kamarjerë, dhe i... Sa bon jetë, si kalon? Mirë, kam shumë pak e ngarkuar me të ndrejtën, po edhe mëndin të ty e kam patur, se jam dirë pak keqë për atë që ndrejtë. Ke menu për mua? E kam menduar. O, rëp, mu së mruen lesh për si bjerë, bëj vajzë, po ti shim takurë, për i bua betë, për i kafe. Unë mendoj që duhet të takohemi, pra. Po, rëp, të... Mendoj që duhet të afilojmë nga e para. Nga e para, bëjmë si për puthën, rëp. Pa, si e? Mirë, si e. Sa të pëlqen jetë? Po, kam Jo, nuk jam materialiste. Si më të e poshë, të poshë. Jo, nuk jam materialiste. Që ka që rastësi se të betohem, nuk e kam mëndin të lekët. Unë duha thish njëri që të mdoj. Po, rëp të o, zëti, o, rëp të botrat. O, rëp të botrat. Franci? O, si, da, e me lëpër. Se të borëm, stek dhej. Qëne unë këte? E kështë më lënë të takohë, shë më qa thua. O, bibi. Po, si pëse? Bibi, kush është kjo? Si pëse, Erot? Bibi. Unë, Bibi. E? Unë së është tim. Franci! Urda. Kush është ajo? Atërë, kjo është... Bibi? Dhe kjo është Silda. Dhe kush është kjo Bibi? Kjo është një lepurushe, se aksidentalisht jeta nga ka përplasur rëpët e botat, dhe... Ti ke një lepurushe tjetër që nuk jam unë? Jo, ti e lepurushe me pushë dverë. Kjo është lepurushe me pushë shekti. Qohë e mund, po më... Urdhëro. Kur shëti me shoqe? A ka mundësi, Franci, se këse gjithu da regullësht ti? Nuk mere mund me lëlloj ftyr lëpjeta shumë delë për para. Saroni me, ta shi bote lirë, jo mund saroni vetë. Po jo më të fa, s'kam punë, Franci, a jemi unë dhe ti. Po është dhe kjo? Po pra, po jam dhe unë këtu. Po jo me këtu si një farë, nuk një fi. Shiko, unë së kam problem. Po të shofë për ftyrë. Po edhe unë sot për shofë qatë me Francin ti njerë. Po jam punë për mija dhe të Francin. Ua, që ka përdoj? O, vajza, vajza, kërvati është i madhë, është 2.5. O, Franci! Nuk ka problem, bro. Franci, kam 7 vjetë dhe ti unë. Okej, saro me vëgotë të ujë. Kam 7 vjetë nga pesmet vjetë me kalamaj edhe po ndajnë, se po pas gëti 7 vjetë me Francin. Moj qoshe dhe gjokë tuti, mos të shofë më, po të Franci. Mos të shofë më me Franci. Franci, të lukë përsteje. Stop. Jepi drejti. Përsteje. Kur thot tjetëri stop, unë së dirëm, duhet me shkrep për herë, po i këna ble me lekt fishek të që shosje. Nge lëmtar zu plu ma kotë, stash. Hej, rëp të motrat, ta shi do të zidhim situatën, vajza, se dip se jeta mund përplas me këtë viktore, më rëp ti bjurek me siz. Kjo, tas me groshe, thytën mes, rëp të motrat. Pas të ngroshe, ashtë më shëndechme, se bjureku me gjizë. Bjureku me gjizë, kancer, bëhet lëpsh, të bakë, se redo. Pas të mësuar dhe që ka qimë farë, që ka qimë pika, shumë koke që e njeve, ku shëti, misho që ku shëti? Vajza, vajza. Pyt Franci, ku bëndë
Nuk është si me nën Tirov, nuk e pa lampadarin e dhomë, sa ditë. Tashi, vajza, do bëjmë një si tipë pyetësorë rëpt, si ta dojmë kush është më inteligente, se lodha të net me vajza trasha. Jam dakord. Kush është më inteligente? Okay. Dakord? Po. Okay. Tash mu ka bishok Migueli, është spanjol rëpt, po mi ka shkryt gjatë ca pyetje spanjisht. Ku është Migueli? Migueli është në Spanjë rëpt. Shumë pyetje bën ti. Po, është ai na dërgon millin rëpt, po prit ta gjejmë tash. Atëherë. Pyetja e parë rëpt e motrat, sa është distanca tok han, han tok. Se di. Po e di ti këtë? Hana, për gjithë njërë ti? Kush? Ti prap distanca, sa është? Tash, pas kërkot një shumë ga jetë, arra, se i dhe... Po se di unë e pytje kotër, a pytje me në hapo reksi, nuk bën kjo pytje, është pytje kotër. Dhe se kaloj me pytje tjetër, rëpë të botrat, për tash. Pytja tjetër, rëpë të botrat. Pinguinët nuk fluturojnë. Oda, nuk fluturojnë. Por? Sa ishte kjo pytje ishte? Kush? Fluturojnë pinguinët, moj. Jo, mora, edhe jërë, shumë e sartë, rëpë. Pinguinët nuk fluturojnë. Kjo është pytja. Po, pra, nuk fluturojnë pinguinët. O, le, va, shumë bërë. O, Franci, tani, sa ko ka mund të mendojnë për të pyetë të përti? O, ti e trash komplet tira, pëse mota. Ti e, a kishku në i ditë shkollë kur kisë e konvikt? Kjo është e pyte me ju provoku, inteligente. Ma, have ti tani, ma. Franci, po i fiton koha saj. Është, jo, jo, edhe vetja mund duk si pionde. Unë jam Gjilda, nuk jam asaj. Vajza, fokusoni, do fitoni këtë të ndafilin, rëpte mota. Kjo është pytja, si ju duhet aseni për si sen. Oke. A të shkoj poshtë? Shumë bje. Do të shkoj edhe ty pak poshtë? Pa, fali, jo. Pije bukur, pije bukur. O, zësë si e ka pijer, vese ka puth pijet. Jo, pri pak, kush e piju më bukur? Tiro. Një me zërë, kujdes ti se po ta mërë gëthes, rëp. Po ta mërë gëthes, a e pe si e hapi gojët, si dzori buzët, si futi lëngu. E didi Franci. Opa. Nese, pytja, pytja, vajza, fokusoni. Okej. Sfar marke kam sef i vesh brekt. Kusi. Louis Vuitton. Fendi. Apo pa brek his. Pa brek hit. E thash unë e para. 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 E vetëm kush e tha e para? Unë e thash e para. Tjetë, ah, sore, sore. Pa pse? Pa brek ri, unë rëmë që se mu së razime në e pa brek? Se zogu i tiranë se mu tri pa brek? O, ti shose! Po po dola unë balkon, kur jam në pora-pora, të dalë balkon pa brek, se u dalë me brek balkon. Po shkoj rëmë, do shkoj takoj atë Monika Pelusin, ose këte Peled Rotrikesin, se nuk rime ju rëmë, ti jeni shumë dhe vel... O, prate, të rëzisht e keti mo! Se unë tani duhet t'iki dhe në shpime autobus, po ti me që do ikësh? Motra ime. Selsa të rejnë se...